A ke pas aktakuzë? Unë e kum kry proces. E a me të shujt tash ty hajn une? Unë si Jo. kum ik, po si kum ik unë jo, po, drejtësisë. Pse Rozeta ku i ka ik? I ka ik kryeministri. Kush e ka rrah policin? Kërkush s'e ka rrah. Kush? Ato janë çështje individuale. A, individuale, jo. Ai A ke tregon- qenë edhe ti akuzum? A ke Asnjëherë. pas aktakuzë? Unë e kum kry proces. E mirë, e pse po paragjykon? Kum shku në prokurori. A ke që, a mund me qujt edhe ty, a, sikur Rozeta Hajdari, edhe ti ke pas aktakuzë? As, mua askush s'ka dal me mbrojt derisa është shkruaj. Ka me të mbrojt. Kum dal, Fal, kum shku, ti tash jam i përgjegj. pafajshëm je deri në momentin kur shpallesh fajtor apo ju? Unë i pafajshëm jam prej ditës. Fal, fal, deri a ke kur pas merret vendimi. aktakuzë? Tregoje popullit. Kum pas edhe a me të shujt tash ty hajn une? Unë si kum Jo. ik, po si kum Se, ik unë jo, po, drejtësisë. Pse Rozeta ku i ka ik? I ka ik kryeministri. Nuk po shkon më përgjigj. Kryeministri nuk është po shkon më Ja, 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 ja. Dallim është me Jo, pas shumë. aktakuzë, Nuk pe njeh dallim është. drejtësinë. Ja, ja. Dallim Nuk pe është me njeh pas sistemin e aktakuzë, drejtësisë, po dallim është me qenë dëshmitar. Nuk pe njeh sistemin e drejtësisë. Vetëm pak. Dësh, fal, ju jeta. Për me ik drejtësisë janë këta. Këta i kanë ik drejtësisë sepse janë dënu. Këta e kanë rrah policin. Nëse PDK-ja del e më shet men mu e më thot se ne do ta bëjmë këtë dhe këtë dhe LDK-ja, duke e ditë se i kanë pengu të gjitha reformat deri më sot, atëherë është për me është Tash i lën 30 sekondat e këtyre. Na nuk kemi ik asnjëherë drejtësisë. Çdo zyrtar që është akuzu në qeverisjen e Partisë Demokratike të Kosovës, i është përgjigj edhe policit, edhe prokurorit, edhe gjykatës, ashtu siç e parasheh ligji. Jo, e di që- Deri te epilogu përfundimtar. Sot në Kosovë kemi një qeveri e cila përpos që s'i përgjigjet sistemit drejtësisë, i akuzon, i lufton, i ofendon, edhe don me bë ligjin në tavolinë, i tregon Na nuk prokurorisë kena se ngresh ku duhet më gjykatës bajt zhak intervistat. Për kravate, na nuk i kena rreh. Jo, këto janë manipulime. Tash, a kush e ka rrah policin? Kërkush s'e ka rrah. Kush? Djali Absolut. kujt ka qenë? Ato janë çështje individuale. A, të cilat individuale, jo, e kryetari kujt ka qenë që ka ikë? Partia Demokratike e Kosovës ja ka vendosur themelet drejtësisë në Fal tash, po jo, për ato. Falni, koha e LDK-s. Fal, vendosur pe shkatërron fal, drejtësinë. U shpenzu debati juj. Drejtësinë të cilën ju përmes Faleminderit. telefonit keni tregu se kënë e keni qunë këshill prokurorial dhe gjyqësora. Mos i gatim se ju jeni Jo, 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 tim. jeni të bën Jo, nomin edhe kreditin këtë unë drejtim. menoj për ata Koha imazhi e LDK-s. Kosovës, për ata imazhi i Kosovës është këtë ndryshe se në kohën e juve.